Sot ndodhemi pranë Markatës në qytetin e Durrësit ose fiks tek Tregu i Vogël ku do ju sjell për ju një opsion apartamenti 1 plus 1 për shitje. Apartamenti disponon 68 metra totale dhe 62 metra të brendshme. Këtu jemi pikërisht tek hyrja e apartamentit ku është vendosur dera e re e blinduar. Ngjyra e derës është e bardhë, por është mbuluar me karton pasi aktualisht apartamenti është në fazë rikonstruksioni, duke nisur që nga pjesa e tualetit ku tashmë ka përfunduar dhe ngelet vetëm vendosja e pajisjeve hidrosanitare, që nga patinimi dhe lyerja e mureve, pajisjet hidraulike dhe gjithashtu dhe ato elektrike të reja. Shtrimi do jetë me parket, gjithashtu dhe dritaret do jenë të reja. Ktu jemi tek dhoma e ndenjes, pra në fillim kishim korridorin e vogël dhe në të djathtë kemi dhomën e gjumit. Orientimi i apartamentit është jug-lindje. Siç thash, apartamenti do të dorëzohet me çelësa në dorë, do jetë gati për mobilim, duke mos i munguar asnjë detaj i vogël. Është në shitje për një vlerë prej 87.000 euro i diskutueshëm. Për gjithë ju që po kërkoni një opsion apartamenti në këtë zonë, mos hezitoni të më kontaktoni. Faleminderit.